Do të mbetemi edhe me një lajm në fushën e religjionit, mirëpo tani flasim për një prift shqiptar në Amerikë. Në një fjalim të tij që rishtas u publikua në internet, ai kishte quajtur bashkëkombasit e tij si qen, ndërsa kishte kritikuar Millosheviqin që nuk ka vrarë edhe më shumë qen shqiptar dhe qen boshnjak. Ne s'kemi meritue lirinë nga Beogradi. Don Anton Kçira bëri këto komente në atë kohë në një tubim shqiptarësh në Detroit. Por këta njerëz që i thonë vetit shqiptarë, dihet se çfarë shqiptarë janë, shqiptarë me bisht, shqiptarë me rruspa. Në këtë video që filloi qarkullimin të martën, prifti tregohet shumë i ashpër me kombin e tij shqiptar. Janë dashtë me na rrep, sikurse i ka rrep Millosheviqi në Srebrenicë 260.000 qenj, dhe në Kosovë i ka rrep 1.900.000 qenj, kurgja s'kish ba ma keq. Unë që kam një biri kurvës prej Detroit në Michigan. E ish nëzë si gur të furës, ma sham kombi vjen tem. Mos baj gajle shqiptari, se unë jam doktor për pidha. E për sot pacienti jem, pedofili Anton Kshira. O mrethik për pritin popin, piqkon bëj kasapane. Kam me t'bo me kop konopin, e me vnu rreth qafës tane. Homos jem shqiptar me bisht, kuq këna jem shqiptar me plis. Po për ty nuk është shqiptar, ai që so shqiptar me kryq. Pasha shpirt të dine iman, ne mburrem që jem muslim. Mburrem që nuk jem si ju, e me thmi mu bo intim. Prifti zirën pa martu, boni unze për krevet. Homos din qysh mo shliru, shkon një ngren kisht fmine vet. Se me kërku falina, kallzo mos t'kem bo naj sen. Mos ja dham na dikuj turin, a ke tjetër kur po them. Hiq mo po vjen era shka, me kulturë shkollë t'i dhifsha. Kuqko nuk po du me qa, he kej trop me rem t'i qifsha. Amanet pe gjyshit plak me mbrojt kom dhe feje gjak. E ma pushkën një o gjak, sot po dal për me moral. Jam shqiptare për ashkak, po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën, dos ky është xhihadi jem. Amanet pe gjyshit plak me mbrojt kom dhe feje gjak. E ma pushkën një o gjak, sot po dal për me moral. Jam shqiptare për ashkak, po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën, dos ky është xhihadi jem. E kur thom që tu qinana, dije një dit ki më qu. E në mëngjes me dal për dere, lumin ball ka me qëllu. Tradhtart po na ofendojnë, nanat motat me shamia. Don Antoni so shqiptar, o shqipfolës pra nga Serbia. Që të nana me shamia, kanë rrit burra në shqiptari. Azem Beta, Dem Jashara, që kanë shkru gjithë histori. Se na vrane na kanë gri, motra vllazër, gra e fmi. E shumë kurvat si kur ti, këty në bisha vi kom pri. Don Antono trumi dopt, nuk pritoj me ti qiropt. Ki mo bo për me bidh vetin, unë shti kuq kom i nxër flop. Nuk e di pse po të ngon, se jem shqiptar muslimon. Jo haver nas jem e zeza, ti e zeza e popullit ton. Unë zduroj me ba hajgare, e le me masha islamin. Preferoj unë femra të reja, për që ata nuk do hamamin. Kur është puna për tradhtar, suno veç kallzo me gisht. Ju kallzoj kush është shqiptar, e kush është shqiptar me bisht. Amanet pe gjyshit plak me mbrojt kom dhe feje gjak. E ma pushkën një o gjak, sot po dal për me moral. Jam shqiptare për ashkak, po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën, dos ky është xhihadi jem. Amanet pe gjyshit plak me mbrojt kom dhe feje gjak. E ma pushkën një o gjak, sot po dal për me moral. Jam shqiptare për ashkak, po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën, dos ky është xhihadi jem. Unë jam i fliq me gojës, po ma t'pash nuk gjam për zemre. Jam shqiptar e nuk durona, pa ja qira për se femre. Kush po pagun bire shkinës, Beogradi a Greqia. Qa t'pëlqen pedofili, a që s'munen mu mbrojt fëmija. Po mblën gjakun venat mia, ti shkërdhej këtë fare fisin. Bën i hap ka shqiptaria, nuk pritoj me janë gërgishtin. Bën i hap mi tokë shqiptare, besa bes ka me të fara. Mos harro mi kallzu motra, na e kem bishtin për para. Unë flas ka dal zemra, feja është si femra. E ruj temën, ruje tanën, ma nguc temën, ta qinanën. Her me lek e her për dreq, jom rrit ne baroti. Po më mre mos fry për t'keq, dihet ka vra zoti. Muslim ko kanë qef për ty, me këto fjalë gjakon ki prekun. Kush mi shon herojt e popullit, ja që kret me gjallë dekun. Unë e di shumë menojnë kështu, unë e flas që s'guxojnë tjerë. Ty duhet me t'kidnapu, midis Prishtine me t'vjerë. Amanet pe gjyshit plak me mbrojt kom dhe feje gjak. E ma pushkën një o gjak, sot po dal për me moral. Jam shqiptare për ashkak, po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën, dos ky është xhihadi jem. Amanet pe gjyshit plak me mbrojt kom dhe feje gjak. E ma pushkën një o gjak, sot po dal për me moral. Jam shqiptare për ashkak, po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën, dos ky është xhihadi jem. 1.900.000, pushka ftyre s'u kam kthy. Plus vllaznia jashtë Kosovës në diaspore shqiptari. 1.900.000. 400.000 Soni mashtron me këso rena 100 herë me ndru versionin Ty as vorri nuk të mrena. 1 900 000 Njes që në zemër i ke prek. Do s'po t'vjen era gjenazës Si kur me vite me vdek. 1 900 000 Mos e lasha pa ta qi Ymrin ty edhe aty Një që po t'dojnë krahoj rospi. Kono dosh me rri po qyqe A e din për kom po flet? Për një popull që s'ka mujt Mi dol haka s'krajlas mret. Na jem një pa ta zëmbetës Me të sokolit ka me loshit. E ti don me na qit posht Kurva plak me vdit Milloshit Don Antonit Me qishtu kjo kurva nalet. Unë t'i shprazit ty për toke E ti qiket idealet. Me ngu ty të fol për fe Si për kino me veçorin. 1 900 000 Vin vorri me tap shurvorri. Amanet pe gjyshit plak me bërë kom be feqak E marr pushkën një ogjak Sot po dal për me mor hak. Jam shqiptare për shkak Po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën Dos ky është xhihadi jem. Amanet pe gjyshit plak me bërë kom be feqak E marr pushkën një ogjak Sot po dal për me mor hak. Jam shqiptare për shkak Po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën Dos ky është xhihadi jem. Ka trullu këtë alkoholi Kur pe kuj po pret respekt. Kur vashkon në për tubime E ju bërë të gjithë në vet. Ruje vetën do pederi Unë jam ma i zi se Hitleri. Me mron dorë kush ki me hjek Ma shumë se me tra kanceri. Feja është si drita syve Lule ballet zemën trup. Unë m'ke prek aty ku s'duhet S'ka me tjetër ma mirë hup. Krejt vllaznijat një mendimi Si me pas rrun kalifat. 1 900 000 Kush ma bjen mu krytë tat. Feja është si kur fytyra Kur s'ki fytyrë do s'ki qarnon. Qa po t'vynë qyqe jeta Kur atë shumë po gjelozon Zia po mund për balon Për ty duhet me konron Kur Obama në Washington Me shqiptar bajram po bon. Sot marr hakoj kurva plak Për atë dhe motra vllazni Për shqiptar unë t'kalle flak Për islam bëj shumë me hi. DLS armata ime Po marr hak për kombin tem. Kjo është deklarata ime E ky është xhihadi jem. Amanet pe gjyshit plak me bërë kom be feqak E marr pushkën një ogjak Sot po dal për me mor hak. Jam shqiptare për shkak Po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën Dos ky është xhihadi jem. Amanet pe gjyshit plak me bërë kom be feqak E marr pushkën një ogjak Sot po dal për me mor hak. Jam shqiptare për shkak Po marr hak për kombin tem. Ja ku e ke deklaratën Dos ky është xhihadi jem. Prince, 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 Double H, Jam, Jam, Jam Beats. DLS, RSP Ja ku jem ka qak të ri.